Ky është Bashk Pepa nga qyteti i Laçit, i cili që pas dëmtimit të banesës së tij nga tërmeti, po sorllatet në dyert të institucioneve shtetërore për të kërkuar të drejtën që i takon. Në një intervistë për mediat, Pepa thotë se është njeriu më i diskriminuar në Kurbin dhe nuk po gëzon asnjë lloj të drejte ligjore. 1993 kam bërë nuk të familjarisht. Me gjithë dim e vajzës, se trakmi kam. Nuk kam pranu me mdanë, i vetmi, se sot banim vetëm 7 banorë të parku që kemi, me kontribut dhe kemi jetu. Jam i vetmi, edhe ato nuk kanë certifikat. Janë të e pagu me, kase, me kise. As bonus qiraje, as për riparimet, dhe përgjigje ka qenë nuk do të riparohemi se prekim. Se ti nuk ke certifikat, certifikat nuk kanë 7. Të tjerët, të gjithë banorë tu, marrin bonus qiraje, kanë njerëz me qira, jetë në Itali, Greqi, edhe kanë marrin edhe qiran edhe bonusin. I vetëm njëri thash që nuk zëj, jam njeriu më i diskriminuar dhe i diskredituar në Kurbin dhe në Shqipëri. Nuk zëj as i dojtë të drejtë ligjore që i kam dhe argumentoj nga avokatia përgjithë shpeteralës, si mi ka tha menene, kushtetuse, europiane, kode civil, kode penal. Pallati Peskatosh në lagjën numër 2 të qytetit të Laçit është cilësuar nga ekspertët DS3 pabanueshme, e ndërsa familja Pepa është rikthyer në shtëpinë e dëmtuar, pasi nuk kishte mundësi të paguante qira në të cilën ka jetuar që prej 3 vitesh. Këtu bile e këmush unë pa këtu, e këmush edhe atje sipër që këmarë dhe këm himra dhe. Edhe fut e ke prosisht në lëkshin. Uj. Po që e komplet. 29 muaj e 19 kanë qenë me qira. Nuk pa ta lek midan, po të ka dhe shqip, edhe më shiti për jashtë. Eshte pa banushër me DS3, si banes, edhe kaq. Ashtë i 4 muaj e gjysëm, që në banesën time nuk është mund dorë. Si pas ti bashkia nuk i një asnjë lloj dokumenti që a i disponon, edhe psa i ka kërkuar që apartamenti ti të futet në proces legalizimi. Këtë banes e kam marrë nga parku i Malla Lash me kontribut vullnetarë, në vitin 1993. Kam dokumentat me bashki, me komision, me nërmare. Nuk i njef bashkia, i kam këtu. Kam dhe vendimin e këshillit ministrave të vitit 80, që ka dha një vendim me datën 5/3/91 për të strahu. Dhe më ka strahu nërmare, si shta thash, në 93-shin, shkurt. Statusin e familjes pas të rehë, me vendim të këshillit bashkiak, në 2002-shin, me datën 21/10/2002. Njëherë mu së më ka prit asë një dit tash 3 vjet e 3 muaj. Kam shku nuk njofë, asë një lojt dokumenti. Ju thë nga bashkia? Bashkia. Dohë në pjesërët e tjerë, kretera shpret. Kam kërku të gjitha institucioneve. Më ka këthi dikush, do me thënë duke fillu nga gjukata kushtetuse, kryesia e kuvendit, më kanë këthi përgjigje. Këshilli i ministrave nuk më ka këthi, por më ka këthi ajo sekretarja Ana Rafti, edhe ajo, ka përgjigjen, por ministri i mërëshëm, ministri i drejtësisë nuk më ka përgjigje, kryetarja, institucion dhe loja. Nga ana tjetër, burime pranë bashkisë bëjnë me dije se ndërhyrja do të bëhet e plot në të gjithë pallatin pas përfundimit të rrjetit të kanalizimeve të ujësillësit të ri. Po ashtu, përgjegjëse për shqetësimin që ka familja në fjalë, është firma e cila ka marrë përsipër rikonstruksionin e pallateve në Laç.